mbetjen zënës. Mirë se po takohemi sot me mua mësuesin Fatmir për të zhvilluar njësinë e re mësimorës nga lënda njeriu natyra, e cila është rrymat e ajrit dhe temperatura. Ajri është në lëvizje të vazhdueshme. Lëvizjen e ajrit e quajmë erë. Këto janë disa ilustrime të erës. Ajri nxehtë është më i lehtë dhe rri lart, kurse ajri i ftoft është më i rënd dhe rri poshtë. Këtë mund ta vreni, për shembull, nëse jeni ulur dhe në momentin që ngriheni në këmbë, mund t'ju vijë një lloj nxehtësie, dhe kjo si pasojë që ajri nxehtë është i lehtë dhe rri lart. Temperatura. Temperatura ajrit është niveli i ngrohtësisë së ajrit. Për shembull, kur ju e pyesni dikë si është koha, përgjigja do të ketë elemente të ndryshme. Si është koha e mirë apo jo e mirë? Ka re, ka shi apo fryen era? Po ashtu ju mund të merrni përgjigje si është e ngrohtë apo e ftoftë. Bazuar në këto përgjigje që ju merrni, atëherë ju keni filluar të flisni për temperaturën e ajrit. Temperatura matet me një instrument që quhet termometer. Njësia për matjen e temperaturës është gradë Celsius. Pra ky është një termometer. Reshjet. Reshjet formohen kur pikat e ujit dhe kristalet e borës bie në tokë me ndikimin e gravitetit. Reshjet ndahen në reshjet të larta dhe të ulta. Reshjet e larta janë shiu, bora dhe breshëri. Reshjet e ulta janë vesa, bryma dhe kranezi. Mund të shihni edhe përmes fotografive se si duken ato. Shiu është forma më e zakonshme e reshjeve, që krijohet nga bashkimi pikave të imta të ujit, të cilat për shkak të forcës bien nga rreth në qiell përposhtë drejt tokës. Dëbora, ose bora, është reshje atmosferike, kur avut e ujit që gjenden në shtresat e larta të atmosferës, në një temperaturë nën 0 gradë Celsius të ngrirë, që bie në tokë në trajt flokësh të bardha dëbore. Ajo bie kur temperatura sipërfaqes është më e vogël se 2 gradë Celsius. Të gjitha reshjet në formë të akujve i quajmë breshër. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie, keni të shkruani për rëndësinë që ka shiu për jetën e njerëzit. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot, deri në nesër e radhës, miropafshim.